është shënuar një numër rekord të shëruaris. Janë 227 qytetar që e kanë fituar betejën me sëmundjen në 24 orët e fundit, duke e quar në 5.421 të shëruar që nga fillimi i epidemisë. Gjatë 24 orëve të fundit, në vëndin ton janë kryer 812 testime për vlerësimin e infektimit nga virusi SARS-CoV-2 dhe 93 persona janë konfirmuar pozitiv. Shpërndarja geografike e rasteve pozitive është si vijon. 22 raste në Tiranë, 7 në Fier, 6 në Lushnje, 5 Malësi e Madhe, nga 4 raste në Shkodër, Durrës, Korçë, Mirdit, 3 në Kavaj, nga 2 raste në Elbasan, Has, Vlorë, Librazhd, Gjirokastër, nga 1 rast në Devoll, Kamës, Matë, Përmet. Aktualisht në spitalin infektiv dhe atë Shefqet Ndroqi, po trajtohen 182 pacient të konfirmuar pozitiv me COVID-19, 23 janë në terapi intensive dhe 7 prej tyre të intubuar. Ju informojmë se në dy spitalet COVID janë gjithashtu duke marrë trajtim të specializuar 41 qytetar, të cilët kanë qenë pozitiv me COVID-19 dhe aktualisht janë negativizuar, por vijojnë të marrin trajtim spitalor për pasojat e sëmundjes. Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, fatkeqësisht në dy spitalet COVID nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen, një 63 vjeçar nga Lezhë, një 67 vjeçare dhe një 70 vjeçare nga Tirana, një 70 vjeçar nga Librazhdi, një 72 vjeçar nga Kuksi dhe një 88 vjeçar nga Dibra. I shprehim ngushëllimet familjarëve. Ministria e Shëndetësisë rikujton qytetarëve detyrimin për zbatimin e karantinës në rast se jeni të prekur nga COVID-19. Nëse dyshoni se jeni të prekur ose keni shenja të sëmundjes, ju duhet të telefononi urgjencën kombëtare 127 dhe të qëndroni të izoluar. Ministria e Shëndetësisë ka vënë në dispozicion të qytetarëve dhe linjën e gjelbër falas 0800 20 20 për të lidhur me mjekun tuaj të familjes ose çdo informacion tjetër rreth COVID-19.